Carvanai. Carvan me drita, carvan me yje, atje në rrugën karvanaj. Jeton të dikur si një nimf në pyje. Kujtimi mbushur lote vaj, ani pse fshehu në shkure vitesh, me magji ujnësh në sytë saj. Fladi liqenit, bregu i ranës, hjetë randëlshën mali i hotit, për skaj dyshtetësh. Diku anës. Recetimi poetik nga autori Kolec Trabojini.